Keni menduar ndonjëherë pse fiken qirind në tortën e ditëlindjes? Zakoni i fryrjes së qirindve së bashku me atë të përgatitjes së një torte është i lidhur me Artemisën, perëndeshën e hënës sipas besimeve greke. Asaj në fakt janë kushtuar ëmbëlsira me miell dhe mjalt të rrumbullakta që të kujtojnë formën e rrumbullakt të hënës. Përveç kësaj, qirindu vendosën në kryet të tyre në mënyrë që torta të shkëlqenin ashtu si sateliti ynë. Disa besojnë se flaka mban larg shpirtrat e këqij në kohët e festimeve, dhe që tymi që çlirohet nga qirind pasi ato fiken, të mund të çonte deri në qiell dëshirat. Në të vërtetë, edhe sot ne zakonisht shprehim një dëshirë pak para se të fikim qirind mbi tortë.